Edhe kohën e Zotit Basha, dhe ai ka qenë që në vëmendjes për shkak të një investigimi të bërë nga BBC, për faktin që ndoshta mund të ketë kompania që financoi atë mund të ketë lidhje me Putin, pra me financimet ruse. Ndërkohë ai e ka përgjigjur, i ka çuar dhe një letër BBC-s për të thënë që ky është një lajm jo i vërtet. Si shikon këtë moment të Zotit Basha dhe sa mund të themi kështu, më thonë sa kërcënohet ai nëse këto investigime janë vërtetë? Financimit rus është gjithmonë një hije që dëshkon nga mbrapa Zotit Basha nëse nuk gjen një zgjidhje fillimisht nga drejtësia shqiptare që të jetë zgjidhje definitive, jo pushimetimi, e dyta nga drejtësia amerikane ku zëri Amerikës më parë ka folur për një çështje, nëse ti gjen zgjidhje ke këto, atëherë ti je lirë politikisht që të mund themi të shpalosë vizionin, programin tënd, mund të kesh aspirata, mund të kesh qëllime për të arritur, po sa kohë që mediat kryesore ndërkombëtare, zëri Amerikës dhe BBC-a janë, më themi, simbole të medjave në dy vende respektive, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britaninë e Madhe, bëjnë investigimin ndaj çështjeve të tilla, rruga jote politike do jetë gjithmonë, më themi, e penguar, pa i dhënë përgjigje nëse realisht ke marrë apo jo. Reagimi i Zotit Basha ndaj BBC-s, ishte një deklaratë e zonës Karabina, ku thoshte që janë pa vërteta, japin argumentet tona, etj. Por qëllon që paktën media ndërkombëtare sikur citojnë her pas here edhe raportin inteligjence dhe ndaj them që kjo janë investigime serioze do të kjo do jetë gjithkohës si një hije që do ndjen nga mbrapa sa kohë nuk gjen zgjidhje nga institucionet drejtësisë ndërkombëtare radhë parë pas së shqiptare. Po, pra po. Ndonjë